Dërgo, duket se presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, do që t'i marë si pies e dialogut, për gjithashtu edhe si mbështetje një pies të mirë të opozitës. Do të zhvilloj një takim me Ramush Haradinaj, ndërko letrës drejtuar Memlik Krasniqi, duket se këj fundit i është përgjigjur negativisht, pra nuk do që të takoj presidentin e Kosovës, Vjosa Osmani. Nuk e di si ke parë këto veprime të fundit opozitës, që si që the edhe pak më parë, vetëvendosje ka opozitën, ka pozitën e duket se në një farë mënyre e ka lënë mënjan opozitën e Kosovës. Është për të ardhur keq që partitë politike, pavarësisht a janë në opozitë, apo në opozitë që nuk takohen, sidomos në këtë situatë tepër dramatike për sa i përket fatit të Kosovës. Çfarë tregon kjo? Po. Kjo tregon domethënë një mos gatishmëri të tyre për të dalë dhe për të kapërcyer veten dhe për të marrë më tepër me atë çfarë është në interesin e Kosovës, si interes madhor hyni në kuadër edhe të shtetëbërjes, por edhe të proceseve euroatlantike. Nisma e Vjosa Osmanit, e presidentes së Kosovës, normalisht meriton respektin e saj, por unë kam dyshimet e mia se ky takim me liderët e opozitës mund të realizohet, përveç takimit që e ka patur me zotin Haradinaj. Nuk besoj që në takim do të shkoj as Memlik Krasniqi, as zoti Abdixhiku i liderit demokratik. Përse jo, Memlik Krasniqi dhe zoti Abdixhiku? Sepse antagonizmat në Kosovë janë tepër të thelluar dhe është një situatë e tillë që edhe opozita e shef veten në difeqencë për sa i përket edhe të kaluarës kur ishte në pushtet për shkak të domethënë mosqyrjes deri në fund të agendave të projektuara qysh në vitin 2013-2015 me marrëveshjet e Brukselit, të cilat kanë ngecur dhe nuk janë realizuar ashtu siç janë projektuar edhe për fajin e ish qeverive të kaluara. Po, zoti Barami, sot, a janë marrë për bazë propozimet e opozitës nga kryeministri Kurti? Nuk janë marrë për bazë propozimet e opozitës, sikundër që Kurti nuk ka kërkuar diçka më konkrete nga opozita, më tepër ka mbajtur një rol paternalist për sa i përket gjitha zhvillimeve në Kosovë, dhe kjo është po ashtu një minus i madh për sa i përket rolit që duhet ketë kryeministri dhe presidentja, pavarësisht se presidentja me këtë nismë duket se do t'i parafrojë forcat politike, por zoti Kurti ende është, domethënë, stoik në pozicionin e tij. Po, ndërkohë, nëse do të flasim për të gjitha të që ndodhi në veri të Kosovës, kujtojmë targat, më tej tërheqja e kryetarëve të komunave atje, procesi i zgjedhjeve të cilat u pranuan nga ndërkombëtarët, legitimiteti i tyre, nëse do të bëni një retrospektiv, një përmbledhje të gjitha saj që ka ndodhur në veri, cilin do të cilësonit gabimin më të madh të kryeministrit Kurti atje? Gabimi më i madh i kryeministrit Kurti është mos bashkëpunimi me aleatët tanë. Ne jemi në një situatë e tillë që pa aleatët nuk mund të bëjmë asgjë, sikundër që nuk kemi mundur të bëjmë asgjë edhe për sa i përket lirisë të pavarësisë së Kosovës. Ky është një minus i pafalshëm për sa i përket pozicionit që vazhdon të mbaj kryeministri Kurti kashi aleatëve tan strategjik siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët perëndimor. Po të dëgjonte Kurti këshillat e amerikanëve edhe lidhur me targat, edhe lidhur me zgjedhjet të cilët ata i njohën, por që kërkuan që të mos ushtrohen funksionet e kryetarëve të komunave në objektet ku janë dhe institucionet paralele serbe, unë mendoj se pozicioni i Kosovës do të ishte shumë më i favorshëm se ç'është aktualisht. Ju e dini se Kurti ka qenë shumë i pasjellshëm për sa i përket qëndrimit që ka mbajtur Antony Blinken në lidhje me zhvillimet e Kosovës, duke quajtur si një njerëz naiv, dhe kjo është e pafalshme për sa i përket një komunikimi përmes gjuhës diplomatike publike. Të gjitha këto do të thotë na kanë sjellë në këtë situatë që ne e kemi humbur mbështetjen ndërkombëtare, edhe pse normalisht Amerika dhe aleatët perëndimor do ta mbështesin edhe më tej Kosovën, por si duket i kanë ftohur tej mase raportet për sa i përket kryeministrit Kurti.